këngëtarja shqiptare, një shtëpi e kam bler fal fitimeve nga TikTok. Ju lutemi i bëni subscribe e sato. Këngëtarja shqiptare Linda Halimi këto ditë është kthyer nga Amerika në Kosovë. Artistja ka një hapësirë të dedikuar të kohës së saj në TikTok, ku shpesh kyçet live për të diskutuar tema nga më të ndryshmet me ndjekësit e saj. E duke qenë se TikTok është një rrjet social me pagesë, Linda ka treguar se ka arritur që deri më tash të fitojë një shumë të konsiderueshme nga kjo platformë. Pagesat në TikTok merren më shumë përmes live. Un futem live stream. Mund ta them me modesti që një shtëpi e kam bler nga live streaming, ka thënë ajo.